Ervin Dërguti është 27 vjeçar që ka humbur çdo lloj kontakti me familjen në 27 prill, ka ngaluar 9 ditë dhe në familja nuk ka asnjë informacion për të. Ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 27 prillit dhe ka humbur kontakte. Gjumët e tij të fundit kanë qenë nga Sauku i Tiranës. Do të kemi në një lidhje telefonike nënën e tij Gjule Dërgutin dhe e përshëndes. Zonja Gjule, përshëndetje. Përshëndetje, Beta. Nuk e di nëse keni mundur dot të lidheni me zotrin që ka dhënë informacionin për qytetin e Elbasanit. Po. Çfarë ju ka konfirmuar? Po, Deta. Ai më foli, mua më sqaroi sa gjëra, po prapë nuk jam e sigurt, nuk kam besim, nuk di. E qartë, ai bazohet vetëm në fotot që ne kemi dhënë apo e ka njohur djalin tuaj edhe më përpara? Pra çfarë keni komunikuar me këtë zotëri? Inshallah do zoti o ditë atje, fjalë vërtetë, inshallah. Ndërkohë ne do ta kemi këtë zotëri në një lidhje telefonike, ta dëgjojmë në këtë transmetim live se pse ai dyshon që personi që ka parë apo ka takuar në qytetin e Elbasanit është Ervin Dërguti. Ju çfarë keni komunikuar konkretisht, zonja Gjyle? Urdhna? Çfarë keni komunikuar me këtë zotëri? Me këtë zotëri unë e pyta, thashun, çfarë kishte vesh. Më dëshmoj që dhe nuk jam, deta jam të epre që orientuar, nuk di çfarë them. Dhe i thashë, që si firë t'i ovini, po tha unë nuk e dija që ajo është largu nga shpia. Pra, a i e ka njohur djalin tuaj, për para sa i të humbiste? Me të thonat ati të shi, nuk e di. Çfarë date e kishte takuar djalin tuaj në qytetin e Elbasanit? Për çfarë date bëhet fjalë? Para 4 ditësh sa djej. Para 4 ditësh? Po. Në çfarë zonë të Elbasanit e ka parë? Tek shinat e trenit. Tek shinat e trenit. Si ka qenë gjendja e djalit tuaj në momentin që ai e ka parë? Unë nuk kam konstatuar asgjë për momentin. Ndërkohë unë kam në lidhje telefonike zonja Gjyle edhe këtë zotëri që na ka dhënë këtë informacion, e dëgjojmë edhe një herë së bashku i bëjmë pyetje me shpresë për të marrë më shumë informacione. Përshëndetje zotëri. Përshëndetje, përshëndetje Beta, përshëndetje mama. Të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe jemi sy e vesh për të dëgjuar këtë informacion që na keni dhënë për 27 vjeçarin Ervin Dërguti që rezulton i humbur që prej 27 prillit. Më tregoni kur dhe çfarë vendi konkretisht e keni parë në Elbasan? Në fakt, si fillim ju përgjigjem për këtë emision, ju falenderoj dhe duke parë dije lotët e mëna, si thua, edhe pse nuk e shfaq në telefon, si thua, e për lotu e kuptoja që është nën dhe mbi gjitha si thua mund. Ndërkohë, më ndihmoj me audio në studio. Atë, si thua, gjithsesi, dhe në komunikim me ata që kam pa telefon, e falenderoj. Edhe njëherë të lutem se kam probleme dhe unë nuk të dëgjoj qartë. Më tregoni edhe një herë, kur, çfarë date e keni parë Ervinin në Elbasan? Para sa ditësh? 5 ditë sot. 5 ditë sot, pra përpara 5 ditëve ju e keni parë në Elbasan. Po. Në çfarë vendi konkretisht e keni parë në Elbasan? Duke qenë tek Gjansh, tek shina e trenit, pak atë luar shinat e trenit. Ju e keni njohur Ervinin më përpara se të humbiste, apo bazojni vetëm nga fotoja? Në foto, dhe shumë se unë Tiranë vish pesh, dhe u toj, në atë zonë. Ndërkohë të lutem zotri, do t'a ulni zërin e televizorit, edhe zonja Gjyle le t'a ulni zërin e televizorit, dhe më dëgjoni vetëm në përmjet telefonit, ju lutem. Në gjyë në përmjet telefonit, në di kam. Ndërkohë zonja Gjyle le t'a ulni zërin e televizorit, po, më të regoni, ju lutem. E kam parë djatin në balë të fotos, më dhe di nëse është i njëriti apo jo, e kam qaruar dhe di një bisedë në përmjet së mësëve, me kolegët tuaj, dhe në balë të fotos e kam parë tek vëndi ku më përmend dhe një, që në kratë ati vëndi është edhe një hotel ati, dhe nëna ati më konfirmoj që është edhe një hotel, dhe është vëndi ku më kam parë. Kurse në kisha thjesht aty, kisha pyetur për disa gjëra që nuk dija në Tiranë. Gjërat, i thoshte që kush kjo, nuk kush kjo, gjërat... I ka thënë me se duke që i tash me e fotura që ti nuk je këti. A jo, jam nga Veriu, në Tiranë, kur ishte në Tiranë. Jam nga Veriu? Po, jam nga Veriu, në Tiranë. Në pas,
Pra, ju keni komunikuar me këtë të ri që dyshoni që mund jetë Ervini? Në bazë të fotos, më qanë se aji, mase ka të tjetë shumë të rinjë që... Ndërkori që e lutem, më ndimoni me audio se e kam të vështirë të komunikim, me zi e dëgjoj, zotrin. Edhe njërë të lutem që të kuptojmë i qartë, ju keni komunikuar me këtë të ri, që dyshoni që është Ervini? Nuk e di, edhe ta më gjëmë pa një. Tani të dëgjoj qartë, keni komunikuar, keni folur? Në Tiranë po, por nuk më sa emër. Atë e lutem. Në Tiran, të lutem, që të kuptojmë qartë informacionit, të lutem, që do të thotë, ju Ervinin e keni takuar për para se të humbiste në Tiran. Po, për para se të humbiste. E njini Ervinin. Ishte në orar pune. Thjesht, duke në jura ti, ashtë duke të kjetë usi një huaj në Tiran që nuk di vëmbet, i kam thotë. Dhe i thash, nga me që nuk jeni, se që përmenë dhe në parë, po jo, janë nga Veriu me origjinat, por që punoj këtu, po. Nga Veriu, pyeso një Gjyle, të lutem, që ta verifikojmë informacionin sepse kam nënën në lidhje telefonike në paralele. Zonja Gjyle, ju me origjinë nga cila zonë Shqipërisë jeni? Nga Burreli. Nga Burreli, jeni pra nga Veriu. Po, zotri, vazhdoni më tregoni informacionin që keni. Dhe më pas, për para 5 ditësh, e kam parë në Elbasan, një të beson në gjallë, një të beson se të kështë është klasin të Tiranë e kam parkuar të them, ka qenë fundin nëntorit. Fundin nëntorit, ndërko ju, kërë keni takuar në fundin nëntorit në Tiranë, pra të vitit kaluar, e keni pyetu për emrin? Keni folur gjatë, pra ju e dini që kjo është Ervini? Jo, si është pyeta që kush kjo zonë, jo, për emrin nuk është e pyeta, për emrin nuk është e pyeta, por si është në tash kush kjo zonë, nuk është e asaj më pyeti për emrin, më kuptum, ju kur keni parë emisioni pa gjurëm, keni bërë lidhjen e kësaj ngjarje me personi që ne kërkojmë. E qartë. Në Elbasan ka qenë në rrugë të kërëtje, për para se të shkonim dhe pëshinat e treni, Tirana ty, duke qenë mes turnë, mes njerëve, e kam goditur pa dashje me dorë. Pa dashje ka kapu kravë, si të është kravë, si që e si në rrugë, e kapu pa dashje me kravë. E qartë. Një pjesë të burës të ti, dhe kravët të ti. I kemë më farë dhe kësejnë kokën. E më njënë aty, nuk e pas në emër, i thash për më farë të bifu të kantari, i thash. Ta... E qartë. Tu jetoni, i thash? Ta jo, nuk jetoni këtu, ta, për këtu punoj, ta. Zotri, të lutem, në momenti që ju e keni parë këtë të ri, këtë 27 vjeçar, po mund të dalësh, mund të dalësh nga studio, në momenti që e keni parë këtë të ri, këtë 27 vjeçar, për para 5 ditve në qytetin e Elbasanit, keni daluar diçka, pra si ka qenë gjëndja e ti? Mënyra si ka qenë i veshur, flasë për anën gjëndjen e ti, shëndetin me ndorë, keni daluar në një gjë? Gjithë një nëse kemi të bëjmë me Ervinin. Vetë një gjithë që kam parë, si të është në fityrën e ti është serioziteti, shumë serios, base ka qënë e mërzitu, përshë serioziteti ti më bëri përshtytje dhe në mendit kur foli, sepse e buton, kur i thash më falë, e këte u në mënyrë serioze, dhe sa dhe që i thash e diku të kam parë, sërish pak vazhdoj me të njëri seriozitet. E qartë, jeni duke na... Po, zotri, jeni duke na ndjeku live në këto momente? Po, ka tjetër, po. Regjali të epi dhe njerë pasaportën televizive të Ervin Dërgutit, të lutem, shikojmë me vëmëndje këtë fotografi dhe kujtohu që për para 5 ditve ka në gjanë imazhi i personi që ju keni takuar të shinat e trenit me personi që ne kërkojmë në këtë studio? Unë e kam edhe i foto tjetër, këtë cilë më ka dërguar policia Tirana. Po. Kam një foto të cilën është, këtu është me një veshje tjetër, për që më kam dërguar një foto me një tjetër veshje të ti, është një tjetër person. është një tjetër person. Për që ka një veshje tjetër. Kam më të qartë pamin aty, se sa këtu, sepse ndryshon shumë ajo pjesë, kurse atë ditë që e kam parë, nuk kam vërë re bluzë në këmishën e banë, në në të pjesën që madhe veshë, për sipër. Nuk kam vërë në një situash, e qka tjetër poshtë rovave. E kuptoj. Mund ma përshkruar qëfar kishte veshur nëse të kujtojt në një ngjyrë, në një detaj, në veshje? Shiko, veç pjesës nga poshtë asaj të bardës, e bardës, e është gri. Gri, po, një gjupë ngjyrë gri, po. Po, është gri e hapë, ka më re vetëm ato, në fa pjesë tjeta, ka që një pantalona, që se në jemi tuta, janë pantalona ngjyrë blu e erët,
Po? Të qënë një parë këtë të zezë, dhe atë pjesën të cilën si që thash një, si pun në këmishën, si më thash është gjyre bardë. E qartë, e qartë. Unë të falenderoj, zotri, për këtë informacion që na dhe, ndërkohë ju jeni lidhur edhe me policinë e Tiranës dhe konkretisht me komisariatin numër 2 aty ku është bërë edhe denoncimi nga ana e familjes, ndërkohë ka nisur tashmë verifikimi edhe nga uniformat blu me shpresën që të arrim sa më shpejt në gjurmët Ervin Dërgutit. Falenderoj, zotri. Dhe, për para se ta mbi, du të poshme vetëm një diqka. Po, po, pa tjetër. Uroj me gjithë zemër, që djarit cili ka hungu, dhe jo vetëm ajo, për gjitha ta njëzit cilët të, si të funa, shka numër, për i kjasërish, pan familjeve të tyre, por një falendri më të shkoj për stafin të uaj, të ishi moderator e emisionit, gjithë dhe në kanë tjetër, erdën, gjithashtu e marim, gjithë stafin e reportazove të emisionit pa gjohën që punon për i gjedin e tyre personave që ka hungu kontakte. Dhe unë falendroj nga zemra që ju i bashkojnë emisionit tonë dhe në ndimoni. Në këtë mision fisnik që ne tashmë kemi ndërmarrë. Të falenderoj sinqerisht nga zemra. Zonja Gjyle, e kam zonjën Gjyle në lidhje telefonike, e dëgjuat zotrin, e dëgjuat edhe njerë zotrin për gjithë informacionin që dha. A i bazohet edhe nga imazhi, por dhe nga një ngjarje nëntorit të vitit skaluar me Ervinin. Realisht ne ende nuk e dim nëse kemi të bëjmë me djalin tuaj apo me ndonjë të ri tjetër. Tashmë ky denoncim ka shkuar edhe në polici nga ana e zotrisë, po bëhen verifikimet, ne do vazhdojmë ende këtu në pa gjurm me shpresën që të arrim sa më shpejt në gjurmët e djalit tuaj. Nuk kam fjalë për të folë, do të. E urojmë, ta gjejmë sa më shpejt Ervinin. Faleminderit. Do mbetemi në kontakt, zonja Gjyle. Faleminderit. Ndërkohë regjia më ka ndihmuar me pasaportën e Ervinit dhe ta japim edhe një herë pasaportën e Ervin Dërguti dashumish, ky 27 vjeçar që ka humbur çdo kontakti me familjen mëngjesin e 27 prillit. Ka ngaluar më shumë 9 ditë kanë kaluar dhe ai nuk ka asnjë lidhje telefonike, ka shkputur çdo kontakt me familjen dhe nuk dihet asgjë çfarë ka ndodhur me jetën e këtij të riut në këto 9 ditë. Dyshohet se mund të ndodhë në qytetin e Elbasanit, ende nuk e dim të vërtetën. Ervin Dërguti ka qenë punojnë si gardës Republikës së Shqipërisë. U nis mëngjesin e 27 prillit në punë, por nuk mbërriti dhe nuk i dim ende çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Të dashurmiqi, nëse keni informacion, e keni parë, jeni të lutur të lidheni më njëherë me emisionin pa gjurmë. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular. Uroj dhe shpresoj që të marrim lajme të mira për Ervin Dërgutin.